Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka vijuar turin e takimeve elektorale në Vorë dhe në Paskuqan. Shqiptarët sa Basha po presin me një padurim të madh për të shkuar drejt 21 qershorit dhe me votën e tyre për të vendosur një të ardhme më të mirë për veten dhe familjen e tyre e për t'i dhënë një mësim të madh për mashtrimet e 23 qershorit dyshes Rama Meta. Premtuam 300.000 vende pune dhe në fakt mbyllëm mira vende pune. Premtuan ulje të çmimit të energjisë, por e rritën atë. Premtuan ulje taksash, por i rritën ato. Premtuan ulje të çmimit të naftës, por e rritën atë. Vijoi mëtej lideri i opozitës. Kryetari i Partisë Demokratike ka përcjell nga Vora një mesazh edhe për dyshen Rama Meta. Në vijim të turit elektoral, kryetari i Partisë Demokratike u ndal edhe në Paskuqan, Basha tha se po vidhen paratë e shqiptarëve me tendera korruptiv, pa minimumin e transparencës. 130 milion dollar në më pak se 5 muaj i mungojnë arkës së shtetit ta Basha, ndërsa qytetarët vuajnë për bukën e gojës. 135 milion dolar i mungojnë arkës shtetit. Banda e doganëve dhe tatimeve, bashkëpunim me dyshën Rama Meta dhe klientelin e tyre, jo vetëm që fusin duar thellë gjepa tonë, në gjepa tuaj, por as 100 ark nuk e kthejnë në punë, në punësim dhe në investime për ju. Projekte luksi po, me fatura korrupsioni, projekte ku një palmë kushton sa një pyll, por asgjë. As gjithë prekshme për ju, as i vendri pune për ju, as i unje taksash për ju, as i respekt ndjeshmëri për një inventuar. Majoranca nuk ka ofertë, tha Basha, ndërsa shpalosi platformën e demokratve, e cila do të mundësoj hapjen e vendeve të reja të punës, rritjen e mirëqenjes dhe lehtësimin e jetës së qytetarve. Vota juaj për Partinë Demokratike, ju premtoj sot këtu nga ky shesh vlezë dhe motra, duke ju parë në sy, se do tjetë për mua Lulzim Basha një kushtrim betej e pakthim dhe imponimin e taksës për tullën pakan. Unë jenë me 25% për shqimi të energjisë, falin të gjithë kamat bonesave, të energjisë dhe të kujë, rritjën e rogave dhe pensioneve.